Pas 8 vitesh në krye të Bashkisë së Tiranës, mandat në të cilin u denoncua për numrin e lartë të lejeve të ndërtimit dhe betonizimit të kryeqytetit, Erjon Veliaj në prag të votimeve vendos të shpenzoj për gjelbërim. Në vetëm një muaj, janë hapur 3 prokurime me vler plot 528 milion lek, ose rreth 4.5 milion euro. Tenderi fundit mban datën 21 nëntor me kërkesë të Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit. Institucioni që drejtohet nga Veliaj do të shpenzoj 199 milion lek ose 1.7 milion euro. Me këto para do të blihen 13.660 pem, mes të cilave do të jenë rreth 5.000 pem bliri dhe po aq do të jenë repe, ndërsa 3.000 do të jenë sheg. Pjesa tjetër kërkohet të sigurohen manjola, selvi dhe panja të kuqe. Sipas një llogarie të thjesht, mesatarisht çmimi i një peme do të jetë 14.000 lek, ose rreth 130 euro. Në datën 12 tetor, Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit shpalli fituesin e tenderit prej 24.000 eurosh për pyllëzimin me akcizë në njësinë administrative PEZ me një procedurë pa konkurim. Gjithashtu në datën 15 nëntor, Drejtoria e Pastrimit dhe Gjelbërimit në Bashkinë e Tiranës shpalli tenderin për të bler pemë dekorative për zonat të ndryshme të Tiranës.